Shqipëria një perë lefsheur e Ballkanit është një tokë e kontrasteve magjepsëse, ku e lashta takohet me modernën dhe natyra e egër bashkëton me jetën e gjallë urbane. Kështu shprehet media italiane Esauriente Pikit, e cila ka publikuar së fundmi një artikull mbi qytetet më të bukura dhe më të rëndësishme të Shqipërisë. Sa i përket qytetit të Korçës, ai është cilësuar nga media italiane si djepi kulturës shqiptare. Korça është e vendosur në juglindje të Shqipërisë, njihet si djepi kulturës shqiptare. Qyteti është një qendër e rëndësishme kulturore dhe arsimore dhe është shtëpia e shumë muzeve, shkollave dhe institucioneve kulturore. E themeluar në mesjet, Korça ka një traditë të gjatë të prodhimit të birës, muzikës dhe artit. Muzeu Kombëtar i Arsimit i vendosur në shkollën e parë shqipe është një pikë referimi e rëndësishme që tregon historinë e arsimit në Shqipëri. Korça është gjithashtu e famshme për festivalin e përvitshëm të birës, i cili tërheq mira vizitor nga i gjithë vendi dhe jashtë saj. Duke ecur në rrugët me kaldrëm të qytetit të vjetër, mund të admironi shtëpitë tradicionale të stilit osman dhe të vizitoni katedralen ortodokse të qytetit të Korçës, shkruan media italiane. Në këtë artikull janë renditur edhe qytetet e tjera si Tirana, Gjirokastra, Shkodra, Durrësi, Vlora, Saranda dhe Berati, duke ofruar një vështrim të thellë se çfarë bën secilin prej tyre të veçantë.